pishinat se Jo, moshe trut. nuk po të Po ti e di se kërkoj ça mutin boj unë, vlla. Okej, si çohu dhe thuaj Ça ti them mër vlla, ta kap ta nxjerr nga shtëpia me shpulla. Nuk ka nevojë ta bësh të gjën. Tash që ça më thu mu çohu, ti e di pse s'çohem mu nga tavolina. Nuk ka nevojë. Ti e di për ça nuk çohem mu nga tavolina. Nuk ka nevojë ta bësh të gjën. Kur s'arrin ta kuptosh ti do e kuptojnë këta delet. Po të them, bëj atë gjën që bëj edhe dikur. Nuk e kap njeri me shpulla atëherë. Bëj atë gjën që bëj atëherë. Dhe po të them dhe një herë, këtu jemi 24 orë bashkë. Është hera parë dhe e fundit që ti më ngre zërin mua. Hera parë dhe e fundit. Dele rude! Dele rude! Rri pak ngrohtë! O fundi! O fundi! Rri pak ngrohtë! Fundi! Rrini pak ngrohtë! Hajde dele, opa! Me ceremoni që gjithë! Flisni nëpër cep, a, përmendni emrin! Duke filluar nga ai, Cironka e para aty që thot me me ve, me me ve, do lahet me sapun ditën e shtunë. Kur ti ki shokë do rrish vetëm. Ba, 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 bravo Atë Kisi! ma e men deri në Amerikë do shkoj emri baba. Okej, deri në Amerikë ka me shku. Dhe do hapet drona në Amerikë, e baba.